Dyert e kësaj shkolle pritet që të hapen nga 1 shtatori. Kësaj radhe për t'i pritur nxënësit që tash e 6 muaj ka qëndruar në shtëpi. Por mësimi në këtë shkollë, sikur edhe në të tjerat, do të zhvillohet ndryshe nga vitet e kaluara për shkak të situatës me pandeminë. E drejtori i shkollës Vëllezit Frashëri në Lipjan thotë se kanë bërë përgatitjet për nisjen e vitit të ri shkollor. Ai thotë se kanë bërë edhe disa propozime që sipas tyre do të ishin adekuate për nxënësit. Nga klasa e parë deri në klasën e 5 kemi menduar që secilën klasë ta ndaj për gjysmë në mënyrë që mësimi të zhvillohet në dy grupe. Kurse te niveli lëndor është pak më problematike për shkak se hapësirë nuk kemi, prandaj kemi menduar variantin e dytë, gjysma në shkollë e gjysma në shtëpi. Drejtori i shkollës më të madhe në komunën e Lipjanit me 1800 nxënës ka shtuar se për shkak numrit të madh të nxënësve, për këtë shkollë duhet një trajtim i veçantë nga ana drejtorisë komunale të arsimit. E në këtë të fundit, thonë se ende nuk ka vendim përfundimtar për rinisjen e mësimit në shkolla. Shpresoj që në të ardhmen nëse filloj mësimin, edhe pse ende nuk kemi ndonjë vendim përfundimtar që do të filloj mësimi me 3 skenar si që ka propozu moshti, por besoj që brenda kësoj jave do të marim një vendim. Si pas Belulit, vullneti është nga të gjithë drejtorët e shkollave që të rifilla mësimi në shkolla, si dhe ka një kërkesë për Ministrinë e Arsimit që të filloj me furnizimin e materialeve mbrojtëse. Sa i përket mendimeve të drejtorëve të shkollave, ata të gjithë janë të pajtimit me fillu mësimi në shkolla. Asa i përket dezinfektimit shkolla, e gjitha këto gjona është ashtë mu para po edhe nga ona e moshtit, sepse vetëm na si komuna nuk mundemi mi kry gjitha këto punë. Gjatë ditës së martë është mbajtur një takim në mes Ministrisë së Arsimit dhe drejtorëve komunal të arsimit. Ministri i Arsimit Ram Likaj ka thënë se gjithçka është gati për fillimin e vitit të ri shkollor, por që qeveria do të vendosë për mënyrën e mbajtjes së mësimit.